Zonjave, zotrinjë mbroma, jemi drejt për drejt me edicionin qëndror të lajmeve, do të njemi në minutat në vazhdim me zhvillimet kryesore të kësaj të diele. Iniciativa e qeverisë për zyrat e punës dhe nxitjen e punësimit duket se nuk ka dhënë rezultatet e premtuara. Çfarë mendojnë ata që kërkojnë punë? Detajet në sjell kronika në vazhdim. Kjo zyrë, që është dallëndyshja e parë që lajmëron një stin tjetër në marrëdhëniet e shtetit me qytetarin në raport me punë kërkimin, po dhe në qasjen tonë ndaj qytetarit në raport me dinjitetin që qytetari meriton kur troket në derën e shtetit. Dy vjet pas këtij premtimi, zyrat e punës vazhdojnë të mbeten thjesht një fasadë e jo mundësi punësimi real. Ne kemi një situatë paradoksale në vendin tonë. Në zyrat tona të punës, sot kemi plot 150.000 veta që kërkojnë punë. Ndërkohë, në po të njëjtat zyra, në po të njëjtat sportele, kemi 26.800 sot vendet lira punë. Pra biznesi kërkon punë, Shqipëria nuk afron punonjës të kualifikuar. Ku është dilema? Ku është problemi? Ku është mundësia se si mund ndryshojmë? Dhe kjo e gjitha ngelet tek vetë ne që menaxhojmë këtë situatë. Qytetarët thonë se i drejtohen ende me shpresë zyrave të punës, por prej andej dalin rrallë të punësuar. Në vi këtu, presë radhën gjithë ditën, kur të vinë koha për të marru punë, mbyllët. Vajta lartë, e mura pa përsisë, vajta lartë edhe ajo më tha që kush të merë në punë të ju tha, e se qatë vjeqe tha, po. Si pa punë, jam kam hapë dhe hirtë të tjera, më ka thënë... Për të kërkuar? Po, kam hapë dhe hirtë të tjera dhe më ka thënë që ti e 53 vjetë që kush merë ty në punë. Po, mi kotë, i ki kotë, jo se siguron njëri... Qëfar vënde shofrojnë ju kam? Po fare më qa vende afrove, po pjetë njëri për mua, që jam 53 vjeqe. Unë kam qunë atë mëjë të rinje dhe thotë që zanat i ke dhe i papun i kam djemë. Jo për mua s'pjetë njëri fare. Kanë ardhur ata këtu këtë zhërë? Po, me kanë ardhur, ka registruar dhe emrin aty dhe fare. Që 30 vjeqe jo për mua, po pjetë njëri për mua, 53 vjeqe. Qëfar i kanë thënë djemë? E registruar në atje të qapun e do edhe ikën. Do të marrë në telefon, asë telefon se meras. Vinë e bërë intervistat, në për qëllin asë i gjojë, që të hajde jepë intervistat. Nuk jam në më informë, unë kam shkollën e ljarë, juridikë. Por punojnësit e zyrave të Tiranës, fajnë e pasojnë të këshytetarët që kanë ose moshën e gabuar, kualifikimin e gabuar dhe mbi të gjitha pretendimet e gabuara. Problemet janë komplekse dhe janë të ndryshme, duke filluar nga moshën, kualifikimet që personat ka dhe pritshmëritë që ata kanë për të punuar. Kështu që në bazë të intervistës që neve bëjmë dhe profilizimin e tyre, bëjmë dhe një përqindje të punësueshmërisë të këtyre personave. Pjesa më e madhe e personave realisht e kanë të ulët përqindjen e punësueshmërisë të tyre. Për arsye sepse kanë mungesa në këto tre kategori që unë thash. Pjesa më e madhe e aplikantëve të regjistruar në zyrat e punës, paktën për zyrën tonë, janë mbi 50 vjeç. Pjesa më e madhe ndjekur pastaj nga mosha e mesme dhe pastaj në fund janë të rinjt. Por pavarësisht për plasjes së pretendimeve me zyrave të punës dhe qytetarve, në fund të fundit ka rëndësi fakti se një nga investimet krenare të qeverisë nuk ka dhënë efektet në zbutjen e papunësisë në vend. Ministria e Financave konfirmon se nuk do të ketë një tjetër rinovim të kontratës me kompaninë britanike Crown Agents që asistoi doganat shqiptare. Përfundon kontrata dyvjeçare bashkëpunimit me Qeverisë Shqiptare dhe kompanisë britanike Crown Agents që asistoi doganat. Ministria e Financave konfirmon se nuk do të ketë një rinovim tjetër të kontratës me britanikët, teksa rendit rezultatet e këtij bashkëpunimi. Sipas këtij dikasteri, në bashkëpunim me Crown Agents në terren janë realizuar 17.000 inspektime dhe janë gjetur 4.500 shkelje. Financat shpjegojnë se asistenca britanikëve ka dhënë rezultate dhe në rreth 25 hetime të përbashkëta, ku janë propozuar 28 masa disiplinore dhe janë arrestuar në flagrancë dhe agjent doganor. Përsa i përket rolit të britanikëve në rritjen e të ardhurave, Ministria e Financave shpjegon se kontrata me ta nuk lidhej vetëm me këtë çështje dhe se po analizohen faktorët që ndikuan në mos realizimin e planit. Vitin e kaluar, kompania britanike i dërgoi një raport kryeministrit Rama ku e njoftoi për nivelin e lartë të korrupsionit dhe kontrabandës në administratën doganore, teksa konfirmoi pak ditë më parë se gjatë vitit të dytë të bashkëpunimit situata ka ndryshuar. Por përvoja Crown Agents në Shqipëri nuk ka qenë pozitive, kjo pasi britanikët nuk kanë përmbushur detyrimet e performancës, të cilat synonin një rritje të ardhurave doganore me 1% të prodhimit të përgjithshëm kombëtar në vit, ose me rreth 90 milionë euro.
Mos realizimi planit të të ardhurave pritet të kushtëzoj deri në 25% pagesat për kompaninë britanike, por deri më tani Ministria e Financave nuk është shprehur për këtë çështje. Kryeministri Edi Rama vijoi në Tiranë fushatën e antarësimeve në radhët e Partisë Socialiste. Rama shpjegoi se kjo fushat ka nisur për të krijuar një front sa më të madh përballë akuzave të opozitës dhe individëve të caktuar. Edhe këtë të diel, Partia Socialiste vijoi me fushatën e antarësimeve të reja brenda radhëve të saj. Kryeministri një herë shkruetari Partisë Socialiste Edi Rama, gjatë fjalës së tij për krahasërisht reformat në shëndetësi, pavarësisht se pranoi se ka ende shumë për të bërë. Po ne jemi partia që mund t'i themi të gjithë atyre që kanë nevojë për kujdes shëndetësor se u kemi kursyer 70 milion dollar nga shpenzimet e tyre familjare në vit, duke i ulur ilaçet 30%. Ka plot gjëra që nuk shkojnë ende ashtu siç duhet kur vjen puna tek shërbimi shëndetësor, por në vetëm 2 vjet e gjysmë ne kemi arritur që duke filluar nga ky vit mjekun e familjes ta vëmë në dispozicion të njerëzve pa pagesë. Rama shpjegoi dhe arsyet pse ka nisur fushata antarësimeve të reja në Partinë Socialiste. Po pse duhet të jemi ne antarë? Sepse Partia Socialiste sot ka nevojë për të dyfishuar fuqinë e saj. Dhe dyfishimi i fuqisë son na duhet për të mbështetur edhe më fort reformat. Sepse reformat kanë krijuar, dhe kjo është natyrshme, një front kundërshtie që kanë mbledhur forcat ndryshme, grupet ndryshme, individ ndryshme, parësyet ndryshme, kundër reformat. Ndërkohë gjatë shpërndarjes së kartave të antarësisë, sërish nuk munguan batutat, por me spikatura, ishte ajo mes kryeministrit Edi Rama dhe deputetit Pandeli Majko. Dhe do doja që kartën në Armandit t'ja japi Pandeli Majko. Problemi është që unë kam qik dorë të keqe, se i kam dhënë tesërën Koçë Kokullimës. Edhe është kontraverse, i kam dhënë dhe Bemblushit. Pandit dha dy alternativa, po ti mbau fort mbas Pandit, se historia ka treguar që Pandi gjithmonë i mbijeton çdo dallgë, kështu që edhe mua që rri me Pandin më ka dalë më mirë se sa ata që shkojnë sa ndaj këtij. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, duke folur në konventën e FRPD-s, prezantoi fillimin e zgjedhjeve për drejtuesit e kësaj strukture me modelin një antar, një votë. Të rinj dhe të reja demokrat janë mbledhur këtë sallë. Sikundër mblidhen e do të mblidhen salla tjera në Tiranë e anëmban Shqipërisë. Jo për emra, por për vlera. Jo për pazare, por për besim. Jo për të kërkuar, por për të dhënë më të mirën nga vetja juaj, nga vetja jonë që Shqipëria të ecë përpara. Dhe për këtë ne kemi zgjedhur një model që qëndron themel të identitetit tonë si demokrat, të identitetit tuaj si rinia demokrate. Dhe ky është modeli i zgjedhjes. I zgjedhjes vërtet dhe jo të trukuar. I zgjedhjes së lirë dhe jo dorëmbajtur apo të sufluar, të diktuar. I zgjedhjes mes vlerave dhe jo mes antivlerave. I votës individuale të çdo antari. Ndërkohë, më herët gjatë ditës së sotme, Partia Demokratike akuzoi kryeministrin Edi Rama se nuk ka reaguar për akuzat e bëra nga deputeti socialist Eduard Ndocaj. Ky i fundit ka deklaruar se është kërcënuar nga Arben Ndoka. Dozat e propagandës me regji qendrore, me antarësime të paracaktuara, me fjalime të gatshme e të sforcuara. Ndërkohë që prej dy ditësh ka një denoncim publik se brenda partisë ti, deputeti socialist Eduard Ndocaj është kërcënuar me jetë nga njerëzit që Edi Rama u ka besuar degën e Partisë Socialiste të Lezhës.
Deputeti i Ramës ka denoncuar publikisht se kërcënim me jetë i ka ardhur nga koordinatori i Edi Ramës për Partinë Socialiste të Lezhës Arben Ndoka, i cili, pavarësisht se betejë jon për dekriminalizimin e nxori jashtë parlamentit, vazhdon me të njëjtat metoda kriminale të drejtojë në emër të Edi Ramës Partinë e Lezhës. Është e turshme retorika e Ramës me të rinjt për partinë dhe për vlerat, kur ai e ka inkriminuar atë në çdo qelizë, kur nuk gjen kohë të mbajë një qëndrim për faktin se deputeti i tij kërcënohet me jetë nga koordinatori i tij. Është e qartë se Edi Rama nuk ka ndërmend të heqë dorë nga inkriminimi. Alianca Kuqezi protestoi ditën e sotme përpara Ministrisë së Energjisë për ndërtimin e hidrocentralit Skavicës. Alianca Kuqezi ka protestuar përpara Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë kundër dhënies me koncesion të hidrocentralit të Skavicës. Kreu i AK-s Krishnik Spaiu ka akuzuar qeverinë se po shet Shqipërinë në këmbim të rryshfeteve. Ne jemi këtu për të protestuar dhe për të thënë Shqipëria dhe pasuritë e saj nuk janë për të shitur. Shqipëria dhe pasuritë e saj nuk mund të jepen me koncesion. Një herë mirë do ta bëjmë. Ty me flas, që të ndezim çdo ndjenjë patriotike për një Shqipëri e cila meriton ndryshe. Ndryshe nga të gjithë. Prandaj bashkoheni për të anulluar të gjitha kontratat korruptive. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, kërkoi sërish integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Gjatë një takimi me ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian, Mogherini u shpreh se këto vende, ku bën pjesë edhe Shqipëria, janë një vlerë për Unionin. Kriza e refugjatëve dhe gjetja e një zgjidhjeje për të ruajtur sigurinë në Bashkimin Evropian ishte kryefjala e takimit të 28 ministrave në Amsterdam. Liderët u pajtuan se bashkëpunimi i përforcuar i muajve të fundit me vendet e Ballkanit, përfshirë këtu edhe vendin tonë, si dhe me Turqinë, duhet shfrytëzuar për konsolidimin e reformave integruese dhe avancimin e tyre drejt Bashkimit Evropian. Për përfaqësuesin e lartë të çështjeve të sigurisë dhe politikës së jashtme, Federica Mogherini, zgjidhja e problemit qëndron në ndjekjen e politikave të përbashkëta, mes instrumenteve të përbashkët ndërmjet vendeve anëtare të Unionit dhe ato që aspirojnë të bëhen pjesë e tij. Integrimi evropian i këtyre vendeve, sidomos i Ballkanit Perëndimor, si Shqipëria, Malizi, Serbia, Maqedonia, por edhe Turqia, ka një vlerë të shtuar më vete, sepse ne kemi nevojë për politika të përbashkëta dhe instrumente të përbashkët për të përballuar dhe menaxhuar një fenomen që na përket të gjithëve. I pranishëm në takimin e liderëve evropian ishte edhe ministri i jashtëm i vendit ton, Ditmir Bushati. Takimi i këtij formati është një mbledhje jo zyrtare, ku ministrat evropian bisedojnë hapur për politikat e jashtme dhe sigurinë e Bashkimit Evropian, pa praninë e diplomatëve dhe këshilltarëve respektiv. Kjo shënon mbledhjen e parë të këtij formati për këtë vit. E njëjta temë shoqëroi edhe dy takimet informale të vitit që lam pas. Do të shohim të tjera informacione. Flakët kanë përfshirë komisariatin e policisë në Rrëshen. Zjarfiksit në vendngjarje po punojnë për shuarjen e flakëve, ndërkohë nuk dihet ende shkaku. Zjarri ka rënë zyrat e informacionit dhe dyshimet e para është shkak ka qenë një shkëndijë elektrike. Ky është incidenti i dytë i regjistruar në një komisariat policie. Pak muaj më parë, komisariati i policisë numër 3 në Tiranë u përfshi nga flakët dhe shkak u bë nisja e zjarrit pra një shkëndijë elektrike. Humbjetën QSUT, njëri prej plagosurve nga shpërthimi i bombolës gazit në lokal, të ndodhur pak ditë më parë në fshatin Beragozht të Pogradecit. Ndërkohë familjarët e plagosurve kërkojnë që të afërmit e tyre të trajtohen në një spital jashtë Shqipërisë. Ka ndëruar jetë një nga të plagosurit e shpërthimit të bombolës në Beragozht të Pogradecit. Mjekët e repartit të djegjes në QSUT thanë se Vasli Fraholli nuk mundi të mbjeton të plagëve të rënda që mori pas shpërthimit të fuqishëm në lokalin e fshatit. 50 vjeçari ndodhej në reanimacion që prej mbrëmjes së një shkurtit kur u soll me urgjencë nga Pogradeci, ne kishte djegje në 60% të trupit. Ndërkohë, një gjendje kritike për jetën në reanimacionin e QSUT-s ndodhet edhe 14 vjeçari, i cili ka djegje në shkallë të lartë. Mikët po e mbajnë në vëzhgim, por situata mbetet e rëndë.
Ndërkohë, një gjendje më të stabilizuar janë 25 të plagosurit e tjerë, ndërsa një prej tyre është larguar nga spitali. Familjarët e të plagosurve kanë kërkuar më shumë angazhim nga bluzat e bardha. I bëjmë një thirrje shtetit që të na ndihmojë, se këta sa vjen po keqësohen. Fillimi që shumë i mbar nga doktorët, erdhën na pritën u marrë të gjitha masat. Kurse tani sikur ftohen çikë, edhe në brem na iku një njeriu toni afërm, po i lutemi shumë shtetit që të na ndihmojë deri dorën zemër. Në qoftë se ka nevojë për donjërin jashtë, ta nxjerrim ta kalojnë jashtë për kurim. Qoftë se këta i përbadojnë këtu, ne jemi të kënaqur, edhe të na thonë që janë rrezik për jetën, nuk kanë rrezik. Kam parë me radhë, e kam filluar nga 14 vjeçari. Më duk një gjendje të mërshme, kur vajta pasaj që i pash tjerit, më duk pak më ndryshe. Më përprap këta kanë problem se janë me temperaturë. Edhe vëmendja këto dy ditë e fundit ka ikë fare nga shteti. Vetëm që në qofë sa i pak të një vogli për flasim e që është i vogël, ka nevoj për jashtetit, mund ndihmojmë edhe ne, qofë se së një mund do të ajtë jashtetit. Nga në financiare, sigurisht. Shpërthimi bombolës së gazit në lokalin e fshatit Bera Gosht shkaktoi rreth 30 të plagosur. Hetime treguan se bombola ishte jashtë standardeve dhe përpasoi shkaktoi shpërthimin e fuqishëm. Dy ditë më parë, Romario Muçka, pronari i lokalit, doli para gjykatës, ku mori masën e sigurisë 40 ditë burg. 9 pallate janë vendosur në sekuestro preventive nga Prokuroria e Shkodrës. Këto pallate ishin ndërtuar pa lejen e KKRT-s në bregdetin e Velipojës. 9 pallate në ndërtim në zonën bregdetare të Velipojës janë vendosur në sekuestro preventive nga Prokuroria e Shkodrës pas lejes së marrë nga gjykata. Bëhet fjalë për 2 pallate 6 katësh mbi tokë, 3 pallate në ndërtim aktualisht në katin e 4-t, 3 pallate në ndërtim aktualisht në katin e 3-t, dhe një pallat në ndërtim aktualisht në katin e parë. Këto pallate në pronësi të subjektit Fishta SHPK me administrator Said Fishta janë sekuestruar pasi administratori dyshohet se ka konsumuar veprën penale të ndërtimit paligjshëm. Prokuroria e Shkodrës ka zhvilluar fillimisht hetime për shpërdorim detyre ndaj antarëve të Këshillit të Rregullimit të Territorit në komunën Velipoj, në bazë të cilave u krijuan dyshime të arsyeshme se nën zyrtar, përfshirë edhe ish kryetarin e komunës Velipoj, kishin dhënë në kundërshtim me ligjin disa leje ndërtimi në favor të Fishta SHPK. Në bazë të atij hetimi, KRT-ja e komunës Velipoj i ka dhënë Fishta SHPK leje ndërtimi për ngritjen e disa godinave, pjesë një kompleksi turistik. Por në bazë të veprimeve procedurale, rezultoi se këto leje ndërtimi ishin dhënë në zonën bregdetare, të cilat duhet miratohen nga Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit. Për këtë shkelje, të gjithë anëtarët e KRT-s së komunës Velipoj tashmë janë në proces gjyqësor, në të cilin akuzohen nga Prokuroria e Shkodrës për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Deputetja e Partisë Demokratike, Mimoza Hajder Mataj, i ka bërë thirrje qeverisë që të ndihmojë familjet e varfra të qytetit Tropojës. Ajo ka parë nga afër situatën e rëndë ekonomike me të cilën përballen çdo ditë këta banorë. Me dhjetra familje në Tropoj dhe fshatrat për rreth vuajnë krizën e rëndë ekonomike, pa punësinë dhe banesat të dëmtuara nga rreshtet e këtij dimri. Për të parë nga afër situatën, aty ishte deputetja e Partisë Demokratike për zonën e Tropojës, Mimoza Hajder Mataj, e cila bëri apel për ndihmë për këta banorë. Edhe banorët, të cilët jetojnë në kushte të varfërisë ekstreme, kanë shprehur të gjithë indignatën dhe gjendjen në të cilën ndodhen përpara deputetes Hajder Mataj. Nuk ka djegë dhe sporje, është kanë ato një më që i katonë. Kush në janë i mëhoft, falim e ndirë, se kush mund. Po, se bojnë, Kur janë njerë, se të i kom rritje time. 7 anëtar banojnë poshtë, edhe lartë janë edhe 5 tjerë. Se vinë për i Francë që këthehen. Kanë qenë në azil? Po, kanë qenë në azil edhe këthehen. Po. E ku do futen? Ku do futen? Shpia, dje kësi të kushte janë, të papu një në tonë, mi asistens 50.000 lek. Plakon është të lodhune, e smua. Nga ana tjetër, me dhjetra familje kanë të pamundur për ballimin e çmimeve afër fetë të energjisë elektrike. Deputeti Hajder Mataj tha se braktisja e familjeve në nevojë është një realitet të hetidhimshëm, veçanërisht në zonat e braktisura të Veriut dhe të Verilindjes. Shohim zhvillimet kryesore ndërkombëtare. Rrjetet online kanë rritur sulmet seksuale në Britaninë e Madhe. Denoncimi vjen nga Agjencia Kombëtare e Krimeve, ndërsa këshillohet që vajzat e reja të mos nxitohen për të takuar njerëz që i kanë njohur vetëm në rrjetet sociale.
Një raport i Agjencisë Kombëtare të Krimeve në Mbretërinë e Bashkuar tregon se numri i viktimave të përdhunimit nga persona që janë njohur online është rritur ndjeshëm. Shifrat tregojnë se brenda 5 viteve është rritur 5 herë numri të përdhunuarve. Gjatë 2014-s ka patur 184 akuza për abuzim seksual, nga 33 që ishin në 2009-ën. 85% e viktimave ishin gra dhe nga këto, 42 të grup moshave nga 20 deri 29 vjeç, ndërsa 24% nga 40 deri në 50 vjeç. Agjencia e krimeve thotë se edhe këto shifra mund të mos përfaqësojnë të gjitha viktimat e përdhunimeve, pasi një pjesë e konsiderueshme e tyre nuk kanë guximin të denoncojnë rastet e abuzimit mbi to. Agjencia gjithashtu inkurajon të gjithë personat e prekur të flasin duke ju garantuar mbrojtje. Shifrat e publikuara së fundmi kanë bërë që agjencia të përpilojë disa rregulla në formë këshillash, që të gjithë personat që janë aktiv online të jenë sa më pak të rrezikuar. Rregulli i parë është që dy persona të vendosin të takohen për herë të parë, pasi kanë folur në rrjetet sociale. Duhet të mos citohen e të mos takohen pa qenë të sigurt. Një këshill shumë e rëndësishme është që personat në fjalë të takojnë në vende publike dhe nëse takimi nuk shkon siç duhet, pra nëse njëri nga partnerët nuk ndihet mirë, të largohet pa u ndjerë në siklet. Ndërsa thirrja më e madhe që bëjnë zyrtarët britanik është se në rastet fatkeqe, kur takimet përfundojnë me abuzime, viktima duhet patjetër të denoncojë rastin. Shkon në 20 numri i viktimave nga tërmeti 6.4 ball në Taiwan. Dhjetra të tjerë mendohet se janë nënronoja dhe për këtë vijojnë ende kërkimet. Ka shkuar në 20 numri të vdekurve si pasojë të tërmetit të fuqishëm që goditi Taiwanin ditën e shtunë. Mes viktimave mësohet se ishte edhe një fëmijë por sa lindur. Rreth 600 persona mbetën të plagosur për shkak të tërmetit me magnitud 6.4 ball, i cili preku një blok pallatesh 17 katëshe. 92 prej të plagosurve mbetën në spital për të marrë ndihmën mjekësore, ndërsa 124 të tjerë rezultojnë të bllokuar në rënoja të ndërtesës së lartë. Ekipet e shpëtimit të ndodhur në vend ngjarje nisën menjëherë nxjerrjen e trupave dhe ende po punohet për të nxjerrë personat që gjenden ende të bllokuar. Përveç shifrës së 20 viktimave të konfirmuara, ekziston edhe frika se shumë prej personave të bllokuar në rënoj mund të kenë humbur jetën. Autoritetet kompetente kanë premtuar se do të bëjnë çdo përpjekje për të shpëtuar banorët. Në operacionet e shpëtimit janë bashkuar qindra forca të ushtrisë, duke vënë në dispozicion pajisje të avancuara teknologjike. Vetëm 3 vite më parë, një tërmet me magnitud 6.3 ball shkaktoi 4 viktima në Taiwan, ndërsa në vitin 1999 vdiqën 2300 persona pas një tërmeti më të fuqishëm prej 7.6 ballësh. Ministri i Jashtëm Sirian kërcënon perëndimin duke thënë se çdo trup i huaj që hyn në Siri do të dalë me arkivol. Ministri i Jashtëm i Sirisë ka reaguar ashpër ndaj raporteve të fundit se gjatë muajit shkurt, Bahreini dhe Arabia Saudite do të dërgojnë trupa në Siri për të luftuar kundër grupeve ekstremiste. Gjatë një deklarate për shtyp në Damask, Valid al-Mualem tha se të gjitha forcat e huaja që do të hyjnë në Siri do të largohen me arkivol. Për të gjitha ata që na luftojnë dhe do të na luftojnë, ja ku keni palëmërimin tim. Çdo trup që do të zbatojë dhe udhënojë territorin e Sirisë do të kthehet në shtëpi me arkivol. Qeveria siriane do të marrë pjesë vetëm në dialogun me popullin sirian. I dërguari special i Kombeve të Bashkuara në Siri, Stefan de Mistura, lajmëroi pezullimin e bisedimeve qeveri-opozit vetëm 3 ditë pasi kishin nisur, duke theksuar se të dy palët nuk ishin të përgatitur siç duhet. Korea e Veriut provokon sërish. Televizioni shtetëror në vendin komunist njoftoi se Penjani ka hedhur me sukses në orbit një satelit. I menjëhershëm ishte edhe reagimi i Japonisë, Koreas së Jugut dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që kërkuan një mbledhje urgjente të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Korea e Veriut nuk ka ndalur përpjekjet e saj për të lëshuar raketën satelitore, pavarësisht apelit të ndërkombëtarëve. Sipas mediave ndërkombëtare, raportohet se Korea Veriore ka vendosur me sukses një satelit në orbit. Në datën 2 shkurt, Korea Zyrtare kishte lajmëruar Agjencitë e Kombeve të Bashkuara se mes datës 7 dhe 25 shkurt do të bëhej lëshimi i satelitit vëzhgues tokësor. Lidhur me këto plane të Koreas së Veriut, reagimet kritikuese të ndërkombëtarëve kanë qenë të menjëhershme. Vetë Korea e Veriut është justifikuar me faktin se testimi i raketës është thjesht shkencor, por Shtetet e Bashkuara, Korea e Jugut, madje edhe Kina, kanë kundërshtimet e tyre. Ato akuzojnë Koreën se qëllimi i saj është të godasë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto të fundit kanë thënë se mbështesin argumentin se duhet të imponohen sanksione më të ashpra të Kombeve të Bashkuara kundër Koreas Veriore. Që në fillim të këtij viti,
Korea e Veriut u bë shënjestër e kritikave pas testimit të bombës me hidrogen në datë 6 janar. Mirë, duke e ndryshuar krejtësisht tematik, ndjekim së bashku një blok të shkurtër që na njeh me trejat më të fundit nga showbizin ndërkombëtar. Like parents Melanie Griffith and Don Johnson. Aktoria Melanie Griffith ka dhënë një këshill të çuditshëm për të gjitha vajzat që ndjekin karrierën e saj artistike. Mos u martoni, ka qenë mesazhi i aktores, e cila një vit më parë dha fund martesës 19-vjeçare me bashkëshortin e saj Antonio Banderas. Deklaratën e habitshme ajo e ka bërë gjatë premierës së filmit të vajzës së saj Dakota Johnson, si të jesh beqar. Gjatë ceremonisë, Griffith është fotografuar me ish bashkëshortin e saj Don Johnson dhe të bijën e tyre. Aktoria është martuar 4 herë gjatë jetës së saj, nga të cilat 2 herë me Johnson. Filmi The Rum Diary nuk ka qenë shumë fitimprurës për aktorin 52-vjeçar Johnny Depp, por ndoshta ka qenë filmi që i ka sjellë më shumë fat gjatë gjithë karrierës së tij, pasi aty ka gjetur bashkëshorten Amber Heard. Për herë të parë, Johnny Depp rrëfen se në përfundim të xhirimeve të filmit, ai kishte rënë në dashuri me Amber për të cilën flet me superlativa. Ajo ishte në mendjen time gjatë gjithë kohës, kështu nuk ju ndava më. Ishte e mahnitshme, është shprehur aktori. Çifti u martua në shkurt të vitit 2015 në shtëpinë e tyre në Los Angeles, në një ceremoni private, në praninë e miqve dhe familjarëve. Një 10-vjeçare modele e cila ka ngjallur mjaft diskutime nëse është ajo vajza më e bukur në botë, ka nënshkruar një kontratë të re me një kompani modelimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vajza e lindur në Rusi, Kristina Pimenova, ka lëvizur nga Moska drejt Los Angeles për të nënshkruar me agjensinë prestigjioze të modës La Models. Mirpo, fotot e modeles së vogël kanë hapur debate në internet dhe jo vetëm, pasi nëna e saj publikoi foto provokuese të së bijës në mediat sociale. Vajza ka nënshkruar kontrata më herët edhe me Roberto Cavalli, Dolce Gabbana e Armani. Kristina ka modeluar që në moshën 3-vjeçare dhe sot ajo numëron më shumë se 2 milion ndjekës në Facebook dhe mbi 1 milion në Instagram. Zonja dhe zotrinj, ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve, sigurisht të tjera zhvillime në kohë reale nga vendi rajoni e bota dhe të gjitha programet tona i gjeni në channelvizuan.al. Faleminderit për vëmendjen tuaj, do të ndajemi këtu bashkë, natën e mirë.